Ka. A mu ite me flejt bilet e oti gjall. Po a qëfar flejt me bebo? Ko flejt me njerën me njësej të këshirë. Që shme na përënën që ketë zabën atë të dhuma. Po s'ma përmet, më s'ma përmet, bëj, aj, leqish, normal, shdo ditë një qësë i trendi, pa i notët, po më të këtu rrej vetë me vetën, aj, këtë ditë gjëtë notër e lume, karre shkel më ka qitën. Që që ka papë? A u vrave, mëj, se u sakatove, a me qëto flutra, a je mirë? A u vrave? Mirë, jo. Okej. Atëherë, shpresoj që keni bëjë gjumë të mirë. Po, unë e te për mirë këm flajt, te për bile i këm po andër babat e mi kishe kanë hyme një balon të malë, edhe ju në gjitë lartë në qelë dhe prej balonit, unë e apesha, mo shiko posh, mo shiko posh. Hajde, hajde këtu, se jam mërzitur. Ma, lele, ma këse e ondra zetë të që i vezveze, ma. Hej, a kom më cimin a hek që të zabën për dhomës? Ja s'flej mo, për në me vërë, se s'kena mujt me fletan. Mirëm edhe me këtë punë ma vonë, se tash ka marrë për një qashtje shumë të rëndësishme. Për qka? Atëherë, ullu zemërët. Kë është televizori? Që ke televizor? Të vë. Kështë e fafrafia? Kjo është Lulja. A, u kishe të abela shumë zimet atë gjë për basë? Mani betu shenime me vetit. Këtu është dera, ku do të futemi në kuzhinë. Këtu është kuzhina. Pra, ushimin do t'u asjel kuzhinjeri, onë, që është kuzhinjeri, është top chef, është më i kërkuari në botë për Kosovë. Është, vjen kohë pas kohë, sepse nuk i mjafton koha për gjithë. Në regull, edhe diçka tjetër me rëndësi, është terapia. Ju do t'a merë një terapin qdo ditë dhe me regull, përveç të e zemër. Mëse, a banë mu një terapi drezës edhe një me qokoladë, please, se shumë, më pëlqenë. A banë ti një kukëll? Sona, fmi po dokë në aty, a? A e din që edhe në ajdet martonat qes qaj? A, ma, me artese se t'as driti shublak t'kalzenet i e ti po martonat. Aha! Vull! Ma, më se shkuj që me përvull, bëj. Nuk ke dhun! Që ke me bua dhun? Po të s'pe njefshe, bëj, keni herë grëz vetë që shtu i ka bërtit, ati ka dash me bua të shka kishon e bua. O, atë ka ka be greve, atë ka me lese, kanë qitë. Që ke të shkruj, se që ke e vërtita. Edhe kjo është dhun familjare. Ku, qatë pas ka bo marre. Shëpete, shëpete të folen, më shkruje. Shkruje, ki, kur njetën e vetë femën me si s'ka po. Ki, kur me femën e vetë, kur femën s'ka po. Shkruje. Kush me s'ka po femën me si? Te. Kush me s'ka, unë s'kom pa femën ashtë në minë si, që shke pas të femëna, që në me tjesë e femën. O, të më kam shelseni, në të që, a mirë, te ke po femën me si, mera më masandena s'ke po. Mirë është, qëtësi, tash, edhe një detaj tjetër që duhet më kujdes, është efektet ansore të terapisë. Mundeni me pas halucinacione, të dikush pozitive, të dikush negative, varet prej gjendjes shpirtrore, por me kalimin e kohës, trupi mësohet. O, jo me më stanë, di, a e përna i kina ongër ka 2-3 kila këpërda, kur dërë një sërë s'kina posë, në të më, a di përshë shë kina buën ati kopa qa krejzë, vetë bjenë tukë, të përmë kalëzëmë për këpërda atëve, jo me më stanë, di. Në regull, atëherë, ju e prit në ushimin, nëse doni mundën aty e keni zilën, e shtip një zilën, unë këthejhem, në regull? Po... Gjeve, që do kërda a janë pëqurka? Po, po, qërkat? Ma, lele, ma, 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 se ju mund tu, edhe ju e dini kur unë tona one qysh qartë nga krej, që këshërë. Ma, që vështë mërë e zëllë, mirë. O, më s'kësit që në që në uve me këtë gjire. Që me t'i vetë i ra, më si bërë si kërë, që këshërë, vështë me që fa zhurë me po përë këtë. Po, edhe ti. Qërë shtash, qërë. Ma, se, kejti thaj. Le, më se ngëtës, le. Njesër kanë me në qitë pëqët. Qërë, kjo hoqë. Në që, ku e kumë Qiqi, mërë edhe mu e njëfë shumë për mdo këtë ke? Po ku jeni mërë, ju që jeni dalë liri,
Oh, I believe I can fly. I believe I can touch the sky. O futuro plum, o porumbi, Hawaii. O porumbi, Hawaii. Avocat? Edhe unë dua një mëngjes me avokado, sepse jam shumë e uritur. Mua më bëjnë zorët muzik. Ja, dëgjoni. Të lutem, çfarë të keni për mëngjes, ma servoni në pjatë. Vot i kam specialitet. Vot? Vot? Vot. Dolën mëngjes më gjujten me vot. Vot. E posh vëminin shitke vot. Ja bona, soj ki qito vot. Ma boni vëminin 5 euro qito vot. Që tek se këm shkru vetë, pa ma vjedhen, edhe joli u shku në Francë, ka i, po ku jeni brejo? Ku jeni more falj, kuj na more keni dalë jashtë? Falj kujt? Falj që ti bardhokot, falj meje. Po, s'kene nevoj më falen dërruhe që, hisë më së fërnet. Ma si s'pas ka nevoj pëse po thu, pra. Ja, ja, ke veç të veç, veç pipje fjole, po, pipje lafë. Po, lafë. Këta, këta, që është dhe ti e molero? Po, ama dhe kuzhinjero jam. Qëtash ullu një ju, kene me pas farë specialiteti ku me pregadit veç për juve. Në men kene me majtë. Këta, veç me shë. Shka e të po që ti të desh me përgjit vo? Po, normal që vo. Ma. Qështë që ti ki mëse në hera prebat në përnë me sende me këmisha me? Po qëfar i ere më qene të baj gare kështu? Ventilimin e kena Androtek është ventilimin maj mire. S'kine mja një ere në asë aty ullë, e le montesha. Merë? A mund është më ma bo pa djekës? Pa problem. Faun dirit. Shkoll. Dhe të në më. Steak fillet, minion steak, buttered minion steak. Po gjatë kjo meni, koka. Ku përmerti tonë këta pare me onë kësi restorante? Hajtë këqërëm një herë, prej komëve, deri të flukt, edhe kalëzëm, apo doko që kom nevoj për pare? Jo, ai ma shumë tjertë ka nevoj për pare kur shofin ty. Asa një leqë më bërë. Qëre, une të centin së takom. Hej, qëtu është një furë, be? Apo shkojmë hajmë burejka, qëre, une për të mirën tonë e kom. Une me një burek në gina. Jo, ai lafë e rasë, në gina me një burek, me do burejka në gina. Ha, që apo thu? Ej, normal. Me shku në furë, me marë një copë brëmë, plus një copë mesh, plus nështëta edhe do të copë aki. Po qësë? Barabart me boring! Qka me qitën e tani në story në Instagram? Ngëm, hajtë më stanin të, se I got this one. Jo, në për me hongë nuk e kom problem, ta kishë parasysh këtë sen. Vrija, ta Islam. Pse për thua ashtu? Pse për thua ashtu? Hajtë thujëm që jam i trash. Thujëm që jam i trash. Thujëm për du me një, thujëm që jam i trash. Thuj! Je i trash. Ani barëm ti e sinqerë ti. Që në ty avokadon? Fajmë dire. Bravo be të koftë. Bravo të koftë. Ku jemë sumër e ti kësi specialiteti me buve. A ti besha ke pregatit e ej. Kush ka mësu ti? A ju mësu më burgë. Në përë kësa e më kanë ju mësu me gatu, ju gatu isha komplet gardianve, komplet stofit, komplet burgosënve. Edhe njëherë, një rast, 20 vetë ka ndollë për jashtë. Bravo, zbe. Bravo. Folj me. Qërë? Po, e këmë bo një specialitet. Qëto specialitetet e mira që i bëj me vej, me salata, me sene, e këmë bo një, edhe ja këmë shtu dhe pak e ditë cena. Apëte në është një farë bimë shumë e bukur, shtu me parështë dhe kjeprurëse, edhe ata dolin mas nej prea ty, pa pa në harin, po kërkur së të dërë. He Dishka heq besë kokësha unë, sot faliminderes shumë e mire, ku ka kur mire më gjesë kokëshave unë dhe qishë. Mësë ha, të hatë dhe reqë, po të hatë e meninësha, po të fatë. Asun e heq kur qeshë, po më hata. Faliminderet, lumë shindurë, shumë mire paske pregatit, era pindjet, faliminderet. A lu që, kërgjë? Në këtheja avokatën avokatit? A maqëran? Kanë.
kryton, avokadon. Po, më rëtë që, me njëherë, me njëherë. Qysh bes përpravo një ves pak, pile pak, adhe ves për hatër tam. O, si e mund që të nga për me qepet, një për të njëra, o, ti gjall, nuk, je unë nuk, shkët e po. Ma, ma, ike, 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 ma, ma, ike, anime zori, ike, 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 Më falë shumë, po vizdo është ta një shtime provu kërgjë ma shumë, o Zabo. Zabo? Pikave të e dinim një tim, pika e dinim një tim. Po qërë s'ta di, mëre, qërë s'ta di, në të kam i dollë të kam. Këtë në historinë t'a di për menë, s'ta di. Kam bledhë. Qetërësi e Fardin, haj full, vazhdoa, vazhdoa. E morë me atë rastin, për shamën, kur t'ka një këtë policia, atë që ishtë tine, morë reja ta me zveti, që i nëzorit e ata, edhe që ta kush fiton, bëhet komandant. Që tërse, Fardin, full, vazhdoa! U di edhe shumë se në dorën që ma se shumë për mëdhamë. Që? Mama. Dorën shoja! Ma te he. Shoja mërë dorën? Ma, lila. Lila. A din që i kaj kru të thej! Ma, për që kaj... A e din? Ma, lila, në qëtë samë. Shoja dorën për të thëmë? Ma. Se të myti që shu kam bo ato flokës i se li pisër e limonit, këshur janë njerë këmishën e kavesh, këshur në i furë se të igarane. Dalë aty e baj... A di mërë që këtë lëmë. O, cëllë e kishë cëllë. Qëfar edukate, a do be aqë një dia avdit të shtajnë po drumë, a do? Je, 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 vesh pak, Lilo, vesh pak. Zabu, me na falen, a, se një kesh këptim. Lilo, o qika jeme? Po, edhe gjavet, qika ju unë? Farfolën be. Pa? A hali se kini, a? Pa? Luat që ke aqës. Po ma falë mi mire që këtë tajkën. Se? Mire kape, mire ndorë, kur të thonë. Mjerë në ngulli ku të duhur, shë që këta, hajde! U bo! Haj, ti bo, ati, zaba, shë a jebe të ufull, mo, pëse që ka sabibe, se ka ditën atë, shë... Ma, ma... Ngulli mi kur të margja, ngulli! Ngulli me kur të atë njerë, ngulli, ngullja! Ani mure? What? Qitrë njerë ku me talon, mi e ngu se jetëm... What is? Zabo, mo, pëse që ka sabibe, se ka ditë edhe se ke ditë, allo, te, mere që ka ti, ne... Si pëse kum ditë, po e dita herbe, hajtë parën se disha, po shtej? Vazhdo be taj farbon, vazhdo full, ku ku mbe atë, haj full, vazhdo. Edhe haj, rastin bërë kërë... Au! Au! A taj e ke bo këta? A e ke bo taj? Po. Fenomenal! Fenomenal! Go, kontrat, piq taj. Kur dhe bëhet dasht, më në kime matë loqëkon, taj e kuzhinjeri kryesora, mora vesh. Falimderit shumë. Au! Shra më ka pikë mërë keme këtë darsë me do. Ma si e të kopi. Kryte me fa të softaf. Po, bello është këtë qaj mërë. Qësa s'ki hungër? Qështu a? Mati. Ai, mati, mëna me dhëmë kur heqë. Ai, në merë. Po, heqë të mërë vitë që qësë pak salatë. Merë frime në u. Nga, gjavi ka dojnë në liri. Edhe tash, une, gjithë qyshim ka du mi hapo një dhuratë të bukër. Qa komenu, une, është mi a ble një orë bright leng. Nejse, ju mi a ble. Qyshë, ju mi a ble, hapo dhe me vjela. Une me vjedh? Une me vjedh! Apo duk në anë e ty hajnesha? Te ke me vjedh! Une ka me vjedh? Po! Kur, hiq, kur, une me vjedh, never, hiq! Ka me këtë me... Je lema ka beha une, po une... Min që shpëtova gjukatës aty, ti përdo me mështi lugo va petë, ha? Kur, hiq, never, harroj këtë ma betë. Hiq. A, ta kojtë e ushqimin? Po, Allah, shumë i mirë këtë. Dur t'i lumëshin kërgjinjerit, tash mi lumë bakshesh, be, ha? Po, që bile për thiri kamarjeri li bakshesh edhe për krymë pagesën ti se une po hece. Jo, unë a thësh me cintin s'ta kom? E pra, nga më kur t'folje, plani është kështo, për bojmë një marveshje. Une e kry pagesën këtë, ti ki me shku mëse vja dhe orën, veç ki me marë pa vetë, okej? Okay? Po, që ashtu pëlloj, ma? Po. Do me thonë, kej që kjo që pëthu, shantajë, a? Do me thonë jetu më shantajë. Haj, thuj që nuk është shantajë që kjo shka jetu ma bo. Thuj që nuk është shantajë! Shantajë është. Ane bile e sinqerë, tje.
A bën me shta kry me bukën, tani shkë e marë orën. Në përdo pak. Aho, mri oja gjinjene, aho. Shkoj mi shkoj, si që shkoj. Aho. Që, që ta jo më pushim gjatë? Ho, ho. Po, e ne pak duhet të ski. Ta e si të kom, o shperti. Luet që ka jem, atë ka mërzit mi dëkush. Atë ka shaj dëkush kalzon. Aho, aho, ma apën bukt, ha, ha, bukt, pjot. Ketë, mejrat i kom këta në shkoj. Aho. A, oj, oja gjinjene. O të ra, Zilja, duhet urgjent të ski prapë. Haj për të me. Aho, mi aho, aho, më lohem natë, ngrofët e kom. Ketë, a disa ngrofët e kom. Super, jo. Hajde, ta hongë qa zimë, në ta hongë qa lëtë që ka jemë. Hajde, më më mërzit hiqë. Hajde, për të me. Hajde. A, lëtë që ka të maja. Për si u kom? Ne. Ajni, me. Ngoni, shaj pak ma serios. Pa. E kom një plan. Shaki? Një plan shumë inteligentin e shumë të me. Pa. Atë gukut kën e vogël, atë drejtoreshën. Dhe shkoj dhe e zruin një sfes me një boks, te po shkall dhe gardën dhe e korruptojmë merë, e ne dhe hekim, srehet ma këta. Si u duket plan? Mirë. Po s'kem nevoj me ikna pik dujt, na vetë dalmi të hecë. Edhe? Ma sa ndena dhe që farë vendi mirë ke, rrim këto e krim se të orë që na kanë shtia ta mi bo, s'na shtojnë qera, biznisi hecë, sa që jashta na rrim këtu mrenda, pi mreni. Na, u be vla nuk më kuptoni u mu. Unë kom nevoj të ngreja në adrenalinën o vla, më kara poshtë kitë. A kini be dhe një njërë që kujmë të aftavrasëm, a që marëm pare ta që djekëm shpajnë, a kini dhe njo, a kini? Kem diçka piktin e, Luqa, shë përdo? Po, kem qështë, kem jo, kem sa duesh në ase, po. Ja, ja, zbën, aje. Zbën. Ja, zbën, se. Adrenalin e mola, aje. Ja, gjina, gjina me qëtë një andina, sa nevoja dhe s'pa di që me thonë. O, vlaje, bash për që këtë kom nevoj une, që kësa adrenalin e më duhet mu, ashto që që pillu këti e në të më këci e në për tra. A më kuptuani? Po, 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 mirë, na ti për të kuptuemi, kem, adem, mirë e kjeti. Po, ja, se s'ele, apëten, s'kem, cale, s'kem që shme thonë, letar. Letar. Letër, farë letër është bëvla. Letër, klop papirë, jo klop papirë për WC, jo. Letër be, adina si letër e shamë mujtë është gjithë shka me bo me to. Adina, ta ndronë njerën diqish me në rendit. Du një kom për ketë, du një kom për mirë. Letër be. Letër be, shë po këqesë, be, desha, e që kur që mërë ditë, mërë ditë, e, letërën, blenë, dhe shka. E ndronë zendët me një fjallë. Qish e thuj me. Pare! Ba, që që këtë? U e zë po ata, që këtë deshta me ta thonë? Ba, pare. Për pare? Pa. A më doni euro, a doni dolar, a... Së problem, letër me vlerë. Ju a halis me ndoni se u shajtëm për para? A halis me ndoni se për pare shajtëm una? Jave? Jave. Ja. Ngoni kë ju thamë. Pi momentit parë që ju kum pa të dive juve. Kom thonë që këto di, taj e në taj, u kom vlazën pi gjaki. Vlazën halis. Ju lutem e në njëherë paret mu mos mi përmeni. Nuk shajte mu për pare. Ju vesh plonin me më kalzoni. Mereko, që shte përshkomi mrenda, pulmi, pekshir me planin, edhe ma sandena folmi. Ursoa që shke po unë. Hajde. Okri. Hajde. Se diçka dhe qëto flok për që i këmbos, po më për që i zdiam shkën shkja ati edhin që na them nga tjena ati për të pa vendos. Asi më ka dhja me marrë silver, a me marrë në gjyrë are, vise lu që të qonë, zonë zë të më shkatroj. Të në përma propozën të? O, zot, qëfar qërpik të bukur i paske, kur njët në kompa që se, ku i bën? Ti për mirë, nejse, nga, po du mi marrë një parë fëth, po du mi marrë një varse, të arit më nëzësht, edhe akina i farë unaze, që më shkën këshërmi se dur t'i kom pak ma te për të mira i kom, edhe po du me i përshtat me naj unaze te për të madhe, që mundet me më shku mu të ashtë t'i kalëzëm që apë da mërë menja. Vesh propozo me një ditë tri, edhe. E që ka me bonë ose nuk i pinë? Vete drejtoreshën. Okej, drejtoreshën, që ka me bonë ose nuk i marin hapat?
Në kësi raste, duesh në ushtru forcë. Gëmë, për këtë pun t'i e këtu t'ash, për që të t'kena pranu? Së jam rëvë në i forcës, kanë muskujt e butë, amo diplomacinë e kom të fortë. Hëtës! Më besë e na për hëndë. Ti së për gëzëm e më hëndë. Që që t'ja petë parazime më duke, që këtë më duke të kumpo dhe një kona? Po be, ku të kumpo be, unë e ti edhe muje? Po më kesh ma herët be, po t'ash jam për cilë si juj. Motër medicinalje, t'ash ju për cilë juve, pe pini hapat me regull, që si gjana alimentare. Mirë dhe, a kebe ti marrë avokato kushinjero me lirë? Unë e që ashtu kretë më fojë qështu. Okej, kështu. Sot do të filoni me terapi, edhe nuk godzoni me enterprej. Do t'ju kontrolloj se cilin gjdo dit. Urdhëroni. Ma, zë... Fara me kjo? Më se presë ku me di që kanë shtu jati Marina veç për të shëfit. Mjerë, be... Mjerë... Jo, më që që marrë vetë qështu. A mujtë në një që si bombonit e kartelo? Falemderes, Marca. Ska përse. Atëherë, kështu. Pasi i morët të gjithë, psikologja, do t'ju spjegoj më mirë. Kështu. Derisa të kryet efekti, nuk guxoni të dilni nga këtu. Në rregull, unë do t'ju kontrolloj se cilin. Më falë, një pytje. Kuj keni bleve si ta bolbuna, te morë me një pasjet për të kjerë të mëshni. Thore kjo? O, zët, qëfar profesioniste, mërë për te ishe hajnë, a një kështu do këtë kësho në kjutë. Pa i kjutë adha të që rritë do këmë, për gjepë e nana, të fillë e kanë. A njësë së kam interesën, hajtë ama orën të shë dhe shtë manë qëndë. Vis pak, kësherë së ta. Po kësaj që të kjë gjështë, kësherë? Ting. Vem abre orën? Ja. Shpirtin se të kishëm. Guto. O, zët, sa e bukur, me të s'ma përra si nga këllëcu qavit, ko mu kol, kur të eshe, o, zët. Jo, qka ja me o të... Policia Kosovës, a jeni ju dy bashkë? Jo, be, se kjo hitë me qavin, shumë kësha pas që prezulta. A, jo, më falu, në vishë ndolla me pytë sa është ora, se asë që për një, po ne, i se nuk pjush që të saj, pra kalofshit mirë, ditën e mirë. Qysh mareve të sa është ora, unë se... Oj, bës... Lë qo, u shobe tu i gra qëzoj ti, gëzot i gjallë, zë do me muni me mardhë. Dilbe të kjera, qëve. Dilbe të kjera, për shetë që unë s'këm shlem të e kje shlemen. Shuj. Kjera be kje? Kjera be kje qesh kjesh, e? Ljufta që u bëjka sa më i ka brit ma 5 komat, këto kjesh ka lujt njëri për me me. Asë njerë njët nuk kom pa këngura të funë. O, par hajga regjish, jone. Po, ti gjallë, shuja, gjithme duhet me thunë, nalu, a prit me shabë funë. A, qire kjesh, asë të kaldojnë e ti. A, të kaldojnë e ti që ma kezon rrugën e ti në kësë që shte komet bu për abot, komet bu, po të kaldojnë. Iko qërë. Fëgjiu! O, bab, apëllu një bre pak me muse, jë mbaj ato avet s'po më rijët. A ne? Zëti kolonel, gjëvi, që kjo është daj kolonili, që piko pëllë pronët me duar në qjellë, që pëthu një Ukrajina, dhe fantazma qjellët. Kolonel! A, erdë zibra, e! Shëllë më regojën te atë krysi plesë. Zëti kolonel, krekojmë fojle, e kena marrë qirën qashtu patrajnu o kone, po gjendje ljufte nuk e kena qirë se kena zgellën. Ej, o babë, mshele për gojën se që kjo loj hecë për më përqenë, bashkë hecë për më përqenë edhe... Onë zdi migrojë rupljonit, apo vjenë më më një mu. Kolonel, pasha kritë një nësë të kisha një mu e, po nuk di migrojë, zikë më grokorë, dre që qështë e. Ani, unë e njësi vetë, qëre, e marrë hezën për këtujt. Gjeve, po më do këtë do nalën krizmat. Au, për shumë të merini, e! Shile për atë guaj se kryet hajvar të aboj qështë me tërda të me. Shë duka të ikë me përvolja, qëra, kryet mëre ljufta, mëre ku me të bëhë kompot, o qërë! Hello, guys! Hi, love! I brought you something! Menzis për fras me ta kaldu, ki mu kol kryet. Gjeve, po më do këtë. I një këvore. Ure me pavarë sjellë shumë.
Fol, fol, vazhdo, afar din që tërsen. O, apo, anë që amez dorën edhe foljet. Që e dorën? Që e dorën? Më mërë. A me që sa ma e mi që ke ma ola, shumë ma e mi. Jo, alo, se akum fona. Ve që shumë, më një herë e mi që ke i meni. A e kryte lëftë? A da me kështë të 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 Që e me njerë durën? Mua bërë të... Lilo. A dirë mërë që ke kru të fej! E janë në shumë arë të asport. O që shpedinë, për të shpedinë, për të shpedinë. Du ta hipi adrenalina, a kini dhe njoni shkëm të avrasëm, që të gjikëm shpajën, atë bëjmë dhe një sinë. A kini dhe që shonë, atë kuptoni anë au? A kini, kemi dishka peqesave na që shedio. Kemi zilja, ma kajtë zilja. Po farë me vla, po farë për nga zilja, po njëve të më shumë me dogu me të gondë, po gara. Po farë të zilja, po farë të bujë, sa. Po farë të bujë, sa. Me qësi zilje, në kërë. Po kama mërë, a që zilja, a? I brought you something, I brought you a gift. Wait. Kusha më rejnë? O, zëtë, bre. Qëta është vi? Qika, kushke? Kjo komandanti kesha vetë ndërmjetësu me... Jo, kjo, që tërkajt ke kjo?